Thënë shkurt e Shqip, jo, pa Shqiptarët nuk mund të ketë qeveri dhe kjo është dëshmuar disa herë. Ka qenë i sipër përmenduri Nikola Gruevski, i cili në një palë zgjedhje parlamentare bëri thirrje tek elektorati Maqedonas, më jepni 63-4 mandate që të mos më kushtëzojnë shqiptarët, të mos më kushtëzoj Bashkimi Demokratik për Integrim. Në një palë zgjedhje zoti Gruevski e provoi në vitin 2006-2008, në mos gabohem, mori një parti të vogël shqiptare në ekzekutiv, por u detyrua ta çoj vendin në zgjedhje të parakoshme dhe ai ekzekutivi i tij, ajo qeveri nuk është se mund të lavdrohet për atë periudhë se bëri diçka për të mirën e vendit. Prandaj është prak fushate dhe Franko pranuar se Bashkimi Demokratik për Integrim me në krye zotin Ahmeti është hal në sy të gjitha partive politike maqedonase, të cilat të thuash në çdo cikël zgjedhor, në çdo fushat zgjedhore kanë rënë dhe janë zgjuar nga gjumi me atë, unë do të i kam thënë, ëndrën e tyre për ta quar në opozit, ndërkohë që ka ndodhur e kundërta. Deri tani BDI-a tek elektorati shqiptar në raport me partitë e tjera shqiptare nuk ka shënuar ama asnjë humbje që nga viti 2002, kur është themeluar e deri në këto momente që po flasim. Por edhe për te i kësaj, sa do që nga qarqje të ndryshme Maqedonase në Shkup mësohet për një unitet në thojza mendimi e veprimit të Maqedonasve, qofshin të majt apo të djath, me qëllim të pensionimit të politik të BDI-s, si duket nuk do t'ja dalin, për shkak se edhe anketimet edhe sondazhet më të fundit e renditin partinë e zotit Ahmeti si partinë e parë, po që se zgjedhjet do të mbashim, le themi, nesër.